Autostrada Tiranë-Elbasan e ndërtuar për të lehtësuar qarkullimin mes kryeqytetit dhe qyteteve të jugëlindjes së vendit, është kthyer në një burim stresi dhe frustrimi për mijëra udhëtar, në veçanti gjatë fundjavave dhe ditët të festave. Ky aks rrugor përjeton bllokime të mëdha me radhë automjetesh që shtrihen për kilometra të tëra. Autostrada, 27 kilometra e gjatë me 4 korsi dhe një tunel prej 2.5 kilometrash, ishte menduar të shkurtonte distancën mes Tiranës dhe qyteteve si Elbasani, Librazhdi, Pogradeci dhe Korça. Megjithatë, në praktik, ajo është kthyer në një makth për udhëtarët, veçanërisht në pikën e Bradasheshit, ku rruga ngushtohet dhe krijon një hing që shkakton bllokime të mëdha. Kjo situatë ndodhi jo vetëm gjatë sezonit turistik, por edhe gjatë festave të fundvitit dhe në ditët e zakonshme. Raportimet e fundit tregojnë se trafiku në këtë aks ka arritur nivele alarmante. Këtë të premte, raportohet se ai ka arritur deri në 4 kilometra dhe vonesat zgjasin me orë të tëra. Përballë kësaj situate, shumë udhëtar kanë filluar të përdorin rrugën e vjetër të Krabës si një alternativë për të shmangur trafikun e rënduar. Megjithatë, kjo rrugë nuk është e pajisur për të përballuar fluksin e madh të automjeteve, duke krijuar sfida të reja për drejtuesit e mjeteve. Një nga arsyet kryesore për këtë situatë është mungesa e një bypassi në Elbasan, që do të lejonte devijimin e trafikut dhe do të lehtësonte qarkullimin. Pavarësisht premtimeve për ndërtimin e autostradave të reja, nuk ka pasur ndërhyrje konkrete për të përmirësuar gjendjen në këtë aks të ekzistues. Situata në autostradën Tiranë-Elbasan kërkon ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet përkatëse, ndërsa ndërtimi i një bypassi, përmirësimi i menaxhimit të trafikut dhe shtimi i patrullave të policisë rrugore janë disa nga masat që mund të ndihmojnë në lehtësimin e kësaj problematike. Pa këtë ndërhyrje, udhëtimi në këtë aks do të vazhdojë të jetë një përvojë stresuese për mijëra qytetarë.